Mirëmbrëma të gjithëve. I ftuar i parë në emisionin tim të sotëm është ish-kryeministri i Republikës, zoti Bamir Topi. President Topi, mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Mirëmbrëma. Natyrisht gjithë shoqëria shqiptare është fokusuar tek shqupi, tek selia e Partisë Demokratike. Godina Buzlanës u bë një arend përleshjesh që të na kujtonte ato herë kronik në gurë të Kadares, herë filmin Skënderbeu, ato përleshjet për të kapur bedenat. Çfarë shije ju lanë? Me thonë të vërtetën, më ktheu të këshqupi, të këshpia qëndrore e ushtrisë populore, që ju sa po e thatë, ku frekuentosh nga ushtarak, nga njërës të taktikave ushtarake, kështu që në një farë mënyre, si duket, janë kondicionuar nga tradita aktivitetit në dhe ndërtesë, sepse aty vetëm politikë s'kishte. Pra, kanë dëgjuar që është nga momenti që ka ndodhe ajo përplasje, që gjithë flasin për ndërtesën. Si u hapën dyrët, si u sulmua ndërtesa, si u sulmua nga brënda. Pra, bëhet fjalë vetëm për një terminologji që s'ka lidhe me politikën. Kështu që kjo është arsye pse më shumë se sa selia e një partie politike, ajo ngjanë sot, eksaktësisht në retrospektivën e veprimtarisë saj, ndërtesa e shqupit. Kështu që i bashkohem unë edhe atyre zërave që e shikojnë me trishtim situatën. Ndonë se brënda këtyre zërave shoh njerëz me emër, kur them me emër publik, që kanë qenë kontributor real të katandisjes asaj selie në atë gjendje, ku jam i bindur të gjithë demokratët mbulojnë fytyrën kur e shohin, dhe që jep shansin kundërshtarë politikë që ta trajtojnë me cinizëm, me një cinizëm të papranueshëm. Pra një situatë vërtet negative për jo thjesht për një seli të një partie politike, por tepër negative dhe as pak premtuese për demokracinë në Shqipëri. Mund të shmangej kjo situatë? Sigurisht. Si? Mund të shmangej në disa mënyra. Unë e kam thënë më shumë se një herë që historia e Partisë Demokratike është një histori suksesi në pluralizm. Madje unë nuk dua të krahasoj këtu, sepse nuk është vendi ndoshta, se si janë arritjet e krahut të majtë dhe krahut të djathtë në Shqipëri, por gjatë qeverisjeve të Partisë Demokratike janë arritur sukseset më të rëndësishme në plan ndërkombëtar. Në vitin 95 me antarësim në Këshillin e Evropës, pastaj me radh të gjithë situatat, marrja e ftesës për antarësim NATO, në nënshkrimi i marrëveshjes asociacionit të stabilizimit në Luksemburg, futja në NATO, eventi jashtëzakonshëm i pavarësimit të Kosovës, ku gjatë qeverisjes, Partisë Demokratike, institucionet e shtetit shqiptar ishin të angazhuara, liberalizimi vizave, vepra të mëdha infrastrukturore në Shqipëri, pra, po ta përmbledhim situatën e këtyre viteve të pluralizmit, gjatë qeverisjeve të Partisë Demokratike, ka arritje signifikative. Gjë që s'më rezulton gjatë qeverisjeve të krahut të majtë. Por, më është dashur të them, nga mënyra se si është trajtuar politikisht ajo seli, dhe nga frika që do të degjeronte situata deri këtu, kam thonë që kjo histori nuk duhet të degjeneroj,
Kjo histori duhet të arshivohet. Të arshivohet sigla, të arshivohet historia, të shkruhet me nota pozitiviteti historia e asaj partie. Pavarësisht se brenda asaj partie ka pas gjithmonë situata traumatike. Këtë nuk e bën. Dhe me sa duket të më doli ky lloj parashikimi që do të vinte situata kur për gjithçka mund të flitet për politikë. Jo. Dhe këtu nuk është problemi që i bëhet dëm dy personave, se do flasim pastaj edhe për mënyrën e sjelljes. Po këtu unë kontaktoj njerëz, por edhe pa i kontaktuar, duke njohur shumë mirë formatin e atyre që kanë mbështetur Partinë Demokratike dhe krahun e djathtë në përgjithësi, unë jam i bindur për gjendjen që kanë ata. Është ajo gjendje kur njeriu e konstaton sëmundjen dhe futet në vetvete dhe pranon fatin e tij të zi. Kjo është gjendja reale e mbështetësve të Partisë Demokratike, ata që... Folët për një sëmundje. Zoti Basha e quajti, zotin Berisha, kancer të politikës shqiptare dhe të Partisë Demokratike. Ndani të njëjtin opinion me dhe? Ja, ja, në mënyrë absoluta. I fundit, do bënde mirë të mos fliste, po i fundit që duhet të fliste, i diktuar nga rrethanat, duhet ishte ai. Sepse nuk më rezultoj që formati i zotit Basha, qofë në planin institucional, dhe sidomos në plan njerëzor, nuk i lejohet në mënyrë absolute të shprehet në mënyrë të tillë ndaj një njeriu që e ka projektuar, që ka qenë mentor i tij. Duke filluar nga viti 2005 dhe deri në daljen e tij publike në shtator të vitit kaluar, pak muaj më parë, ku u detyrua të lançoj një dënim për zotin Berisha. Pavarësisht nga përplasjet e mëdha, një njeri që ka bashkëpunuar, një njeri që në mënyrë të pamerituar është katapultuar me njerë sa po erdi, në pozicione shumë të rëndësishme, vjeshtë gjithë shkati njeriu. Pra nga ministri i jashtëm, ministri i infrastrukturës, ministri i brendshëm, kryetari i bashkisë Tiranës, kryetari i opozitës. Pra njeriu, në fund fare, para se të diskutoj për politikën, duhet të jetë i kujdesshëm në raportet njerëzore. Ngrindje ndodhin edhe brenda familjeve. Dhe nuk e mohoj që brenda familjes politike ka shumë mundësi, probabilitete që të ndodhin. Por njeriu në publik duhet të jetë shumë i kujdesshëm. Ai duhet ta përballonte vetëm me mjete politike. Unë rezultoj që me qenë se po flasim për Bashën, pastaj do flasim sigurisht edhe për Berishën. Duhet Partia Demokratike ta kishte përballuar këtë situatë vetëm me mjete politike. Dhe sipas meje, nuk jemi as në kohën, sepse jemi vitit 2022, ku shoqëritë edhe më, shoqëritë më primitive, emancipohen, civilizohen. Këtu kemi një proces retrograd, këtu vjen duke u përgjegjësuar. Këtu s'pari nuk e pluralizëm më. Këtu luhet vetëm i drejtim. Pra përfituroni që spektatorët kanë mbushur shkallët e stadiumit për të parë dy ekipe, për të parë një ndeshje futbolli. Dhe del ai si tek filmi Mëngjes e Lufte, topi është i imi dhe penallin e gjuhë vetë, krijon kushtet për shkatrimin e pluralizmit në Shqipëri, e merr topin vetë dhe shkon dhe bën gola në një port të zbrazët. Kjo është situata. Në mënyrë metaforike, situata në Shqipëri. Jo, situata me sakt do ishte që në fushë është vetëm një ekip, ndërsa ekipi tjetër është duke orrahur me zvete në dhomat e zhveshjes. Sigurisht. Pra, të gjitha situatat e krijuara, sepse, po bëj një parantezë, Ilir. Po. Kur kam thënë që, kur unë përmend 2008-ën, mos e quani për obsesion.
Se njeriu kur obsesionohet, mas diçkaje, ndoshta e përsërit e përsërit. Unë e kam përsëritur, sepse, çfarë kam parë? Kam parë që e kam përsëritur dhe askush. Jo, mirë është ta përsërisni se aty te vendi ku e keni thënë për herë të parë në këtë studio. Askush, askush nuk e ka absorbuar mesazhin tim. Nuk e absorboi as Sali Berisha në 2008. Nuk flas për Bashën, se Basha ishte një ushtar i bindur i Sali Berishës. Jam i bindur që e shfryzoi pala tjetër. Dhe 2008 krijoi kushtet kur Shqipëria nuk i ka këto kondicione. Të një bipolarizmi që në fund fare përfundoi me një instrument që përdoret vetëm nga një palë, se pala tjetër s'ekziston. Pra, u hoq mundësia e pushtetit tretë brenda politikës, që ishte amortizator, edhe kolona vertebrale, që dihet që njeriu qëndron vetëm në saj të kolonës vertebrale në kohë. Ka vertebrat, po midis vertebrave janë disjet. Edhe kur ndodh ajo hernia diskale, organizmi përjeton një ngadhimit më të forta. Ai që ka kaluar, e din fare mirë se çdo thot herën e diskalit. Një zonë që përshkohet pafundësisht nga nervët. Pra, e thon edhe kjo me metaforë, po ju them që pluralizmi në Shqipëri është prishur në vitin 2008 dhe janë po këta aktorë që sot janë në lëvizje, e marrin situatën në dorë, e degjenerojnë dhe të tjerët rrin spektatorë. Zoti President, don të qëndrojmë tek fakti që pavarësisht të kushtetutës, pavarësisht të rregullave të lojës, ka një vetëpërmbajtje. Politika ka dhe një kod, ka dhe një etik, ka një deontologji. Don pavarësisht se çfarë mund të jetë shkruar në por si çfarë do ju thoshë ti atyre që mendojnë se Sali Berisha duhet të kishte ikur në shtëpi tashmë dhe ta lejonte më në fund zotin Basha të bëj lider i të djathtës dhe të drejtonte pa dualizëm Partinë Demokratike. Natyrisht që unë do ta kisha mirëprit absolutisht si një gest demokracie largimin në një kohë tjetër të Sali Berishës. Absolutisht, sepse tek e fundit dha dorëheqjen, e la pasardhësin, ndonë se gaboj rond, se një nga dy gabimet e mëdha në kohë demokracia dhe kapitalizmi është mungesa e parashikimit, e dini vëte. Ta. Mungesa në parashikim. Duhet kishte ikur. Pra, ikja në kohën e duhur, do të kursente shumë situata tjela. Por kjo, në mënyrën më absolute nuk justifikon Bashën. Në rast se kemi një vendosmëri të Sali Berishës për të qëndruar në politikë, kemi mungesën e thellë të karakterit të një njeriu që ishte prodhimi i këtij të parit dhe e hudhoqi jo thjesht Partinë Demokratike, po të djathën shqiptare drejt disfatave. Drejt disfatëve, drejt komunikimit pa sinqert, drejt pazareve të cilat vetëm ai di, drejt dominimit të interesave financiare, ekonomike, të bizneseve, ndaj interesave të gjëra të njerëzve. Ju e dini si thot Churchilli. Churchilli ka një shprehje të famshme. Politika është biznes. Jo, thot i gjë tjetër, në rast se në momentin kur ti nuk do të mendosh për fatin e fëmijëve të tuaj, por do mendosh për fatin e brezave të ashur, të shoqërisë, është dallimi mes politikanit dhe liderit. Vetëm atëherë ti je lider. Po. Pra, ndërkohë që dikujt ju dha shansi të jetë lider, e udhëhoqi drejt disfatave, njeriu ka dhe një mekanizëm reflektimi. Gjë që, jo vetëm që nuk e pam, por në mënyrë shumë çuditshme dhe jashtë parashikimeve,
Se te ke fund kur ke parë një njerëz që është qytetar, një njerëz që është shkolluar jashtë, një njerëz që vjen nga një edukacion familjar normal, të arrijë të veprojë në këtë mënyrë, atëherë kjo është jo vetëm një sjellje jo normale për një lider, por nuk është sjellje normale edhe për një politikan. Sepse politika nuk ka fatet e 10 njerëzve apo 100 njerëzve, ka fatet, bile mund them që opozita ka fatet e shoqërisë në dorë, pavarësisht që aktualisht është një majorancë tjetër. Sepse këta janë rregullat, mekanizmat demokratik. Kur nuk ka arritur të reflektojë në këtë mënyrë, unë personalisht nuk e konsideroj më as politikan. Pra, pa karakter, jo lider, jo politikan. Çka do thotë që dhe në rrezik në këndvështrimin tim të qenurit ose jo qytetar. Kjo është sjellja, sipas me e lulëzim Bashës, jo thjesht me datën 8 janar. Jo, sjellja në një trajektore të gjatë kohore. Nuk mund të drejtohet fati i të djathtës shqiptare me hipokrizi. Nuk mund të drejtohet. Kush shikon hipokrizin? Hipokrizia është në çdo veprim. Në çdo veprim. Nuk mund të drejtohet dhe nuk mund të frymëzohen njerëzit vetëm me buzëqeshjen mask. Jo. Ti ngloh keq. Njeriu duhet jetë i sinqert. Njeriu edhe gjendje shpirtërore duhet dita shpalosi kur është lider. Njeriu është edhe i mërzitur, njeriu ka edhe probleme, njeriu është edhe i lumtur. Pra, duhet të di me moderacion, po jo mbrapa ngjarjeve vërtet të rënda që e kanë shoqëruar Partinë Demokratike. Kur them Partia Demokratike, unë kam qenë pjesë. Ti din shumë mirë se në shkushtet. Jo, pjesë, keni qenë. Po pra, të them pjesë. Keni qenë pjesë. Unë jam modest në dy saj, po. Jam pjesë. Mund mos isha në atë nivel. Po. Ata më zgjodhën. Pra ne po them kam qenë pjesë. Po ti më mend sa intervista kemi bërë ne në kohë të çuditshme. Në vërtetë. Së bashku. Po. Në kohë shumë çuditshme. Në kohë përplasjes, në kohë suksesesh. Apo jo? Në vërtetë. Dhe në kohë kur partia jote vjen në qeveri, ti ke kurajën të kritikosh qeverisin. Apo jo? Në vërtetë. Bashkë kemi pas. Po. Unë i kam konsideruar disa ministra të qeverisë Berisha si ministra apatik. Po, ishte donë kritika e parë që bëhej. Absolutisht. Edhe isha kryetar grupi, më kryetar grupi dhe në kryetari Partisë Demokratike. Kritika e parë që i bëhej qeverisë Berisha. Dhe që ndodhi të nesëm, dhe day after, që ndodhi të nesëm? Sali Berisha, merë lulëzim Bashën, improvizoj një vizit në Lushnje, në një fush atje, këte me sa duke ti nuk e mba mëndë, unë e mbajmë. Mbajmë, mbajmë dhe që ta ka ministrat simpatik, tha e. Bravo, nuk kam qeveri, tha, apatike, por kam ministra simpatik. Tani si njohës shumë i mirë i Partisë Demokratike, kush me ndoni donë se ka donë strukturën, bazën, njerëzit, se donë duket kjo, donë lufta në përbedenat më duket pak si lufta për mullin të erës. Lufta është të politikë është fryma dhe njerëzit. Absolutisht. Kush e ka frymën dhe kush e ka njerëzit nga këta të dy? Tani, edhe në intervista të tjera, unë jam shprehur që kauzat janë ata që udhëheqin. Nuk janë njerëzit. Njerëzit shkojnë pas kauzave. Pra, parimet e forta politike janë ato që udhëheqin njerëzit. Çka ka ndodhur këtu? Dhe këtu kanë rënë viktimë të gjithë. Edhe media, edhe gazetarët, edhe ata që janë me emër në gazetari. Nuk e shikojnë këtë si një histori të një dështimi madhor të një kauze. Po e shohin si problem personash. Pra këta persona janë duke marrë peng kauzën opozitare. Dhe ai që e keq përdor këtë kauzë më shumë, sipas me sot, sepse gjërat kanë ardhur duke u kthjelluar. Ose që ka linjë zyrtare. Unë
duke pasur dhe formimin statist për shkak edhe të funksioneve që kisha si president, unë këtë çështje do ta kisha zgjidhur në dy mënyra, ose do pranohesh politikisht të hapeshin sallat dhe të ballafaqoheshin të dy linjat dhe të precipiton të gjithçka në një votë, dhe aty do shihej fuqia reale. Ose e dyta, duhet i lesh gjykatës. Përderisa ka një çështje i ka shkuar në gjykatë, njerëzit duhet të presin. Do thoni ju, a mund të kenë besim? Këtë sigurisht unë nuk di ta them, sepse edhe në rast se do kisha paragjykim, nuk më lejoj ta shprehja në një studio. Por përderisa ka shkuar atje, duhet pritur. Por nga ana tjetër, unë kam një vërejtje të karakterit procedural. Gjërat duhet ishin qysh në fillim, të ka tha që më lidheshin. Çdo qytet ka zyra noterie. Në rast se do fuste një zyrat e noteris të çdo qyteti, me njerëz që kishin shprehur vullnetin për të ndjekur takimin ku vënë datës 11 dhjetor, dhe të certifikohet nga një zyrë shteti, zyrë noterie, edhe gjykata do të kishe më të kollajshme. Dhe si ka shpëtuar këtë moment, nuk e di. Me gjitha dhe, pjesa politike duhet të predominoj mbi pjesën e procedurës. Ajo parti, sot, si mbas me, për fat të keq, ndoshta edhe për fat mirë, është e vdekur politikisht. Është e vdekur. Lindi në tetor, në dhjetor, me 8 dhjetor të 90-s dhe për fat keq vdiq para sa ditësh me datë 8 janar të vitit 2022. Kanë vdekur dhe parti me histori shumë më të madhe. Po pra. Demokristianët për shembull që e morën Italinë nga 45-ën, nga një vend humbës i luftës, nga një vend agresor dhe futën në gështat. Por në 93-shin detyruan doon të shpërndahen. Por nuk ngeli vakum, sepse politika është një lloj tregu dhe në treg nuk ka kur vakum. Politika është e vërtet, nuk është thjesht çështje e vakumit, por është çështje e kulturës politike të një vendi. Pra kur ka kërkesë do ketë ofertë. Kush do jetë oferta politike së djathtës? Dhe unë jam i bindur që pavarësisht vakumit të momentit, vakumit të çastit, këtu sigurisht nuk do ketë vakum. Kjo ishte arsyeja pse dhash propozime konkrete. Arshivim, nga ana tjetër, ngritja e një kauze të fortë, të një fronti të gjerë të njerëzve që kanë qenë atje, të njerëzve që s'kanë qenë atje, të atyre që janë mbështetës dhe kanë filozofin e të djathës në Shqipëri, e qendrës djathë, dhe tek e fundit pjesa e opozicionit të rritet, edhe ma ata që janë pjesë e majorancës sot, por janë të paknaqur me udhëheqjen e liderit tyre shpirtëror. Prandaj krijohen këto, edhe majorancët edhe minorancët. Sepse është një mas njerëzish që kanë një formim racional, presin, kanë besim tek një lider politik dhe janë pikërisht këta njerëzit që luajnë kryesisht në qendër, që janë edhe këthe, edhe këthe. Kjo është arsye. Por sot gjërat kanë shkuar në mënyrë radikale i larg njëra tjetrës. Në një pjesë është drama, në pjesën tjetër, në krahun tjetër është cinizmi. Një cinizëm i shprehur, i papranueshëm. I papranueshëm i kryenisit. Për të dalë dhe për të rrotulluar atë thikën që është në trupin e një e organizmi politik, për të rrotulluar. Është normale, nuk është fisnikëri, nuk është qytetari. Së është qytetari, sepse historia ka treguar që historia është ciklike, historia përsëritet. Mos i bëj tjetrit atë që ti s'ke dëshirë ta bëj tjetrit. Kjo është sentencë shumë e vjetër.
Edhe në sportin më agresiv që është boksi, ai që është në gjendje don i shtrirë për tokë, nuk goditet. Unë kam pasur fatin e madh të takoj në vitin 2008 boksierin legjendar Muhammad Ali në New York. Po. Në nismën globale Clinton. Po. Ai njihesh si mik i familjes Bill Clintonit, presidentit. Natyrisht, ai ishte një gjendje shëndetësore shumë të rënduar. Parkinson, mos e. Me Parkinson të rënduar, por megjithatë pata shansin ta takoj. Dhe mbas vdekjes së tij, të gjithë dokumentarët që u dhanë kishin një pikë kulmore. Dhe ju do ta marrni mend momentin kur ai e rrëzon kundërshtarin e tij dhe kishte shansin për t'i dhënë atë që quhet kolpo di gracia. Po, gjuatja e mëshirës. Atë papa ai e mban këtu. E mban këtu grushtin dhe nuk e jep. Që tregon që brenda atij sporti. Ëh, që s'ka mëshirë. Ja që pas ka njerëz të mëdhej që përveç grushtit kanë. Pra ju thoni që duhet të rindërtuar e djathta. Por don historiografia komuniste thot don që historinë e shkruajnë masat, por në fakt atë e bëjnë individët, e bëjnë liderët. Kush mendoni don, kush duhet të ta grupoj, kush duhet ta drejtoj dhe me çfarë kauze ju duhet ta mendoni ju duhet ta drejtë të djathtën. Shikoni? Ju mos e mendoni që do dal dikush si brigadier ti thot brigada e janë radh. Jo. Mendoj që edhe në këto momente që secili prej protagonistëve thotë që kjo ndërtesë është e imja, vazhdojnë të gabojnë. Këtu më shumë se sa kjo betejë e cila ka kaluar me nota vulgariteti, këtu duhet të lançohen propozime konkrete. Pra duhet dal nga ajo godinë. Duhet dal nga ajo godinë. Ajo godinë e kam klasifikuar edhe një emision tjetër, edhe tek ju, me DS5, Mastermedit. Duhet dalish vetëm duke dal nga ajo godinë, duke mos mbetur rob i një tempulli, sepse janë vrarë njerëzit në kohët e hershme. Pas ka një mallkim si vila 30 ajo. Jo, pse janë vrarë njerëz, janë vrarë këtë tempulli. Tempulli njeriu e krijon aty ku don. Pra duke mbetur peng i një ndërtese, i disa mureve, e çrënsi kanë muret. Çrënsi kanë muret. Rësi ka institucioni politik i mendimit. Në rast ata njerëz që kërkojnë të qëndrojnë atje, do qëndrojnë me muret, del pyetja, kur do dali ai në garën tjetër elektorale? Duke u gëzuar mureve, duke u marrë me riparimin e dëmeve, apo duke ruajtur kontakte me njerëzit. Institucioni i vërtet, ndërtesa e vërtet, politike, është kontakti me njerëzit. Këto tash janë grupuar në Tiranë bën gjitha pazaret. Bile i ke në për disa restorante ku i takon të gjithë me njëri tjetërin. Shu është historia, për fat keq. Duke ruajtur shkëputen totalisht nga mjedisi dhe në fund fare kërkojnë ta marrin rezultatin në tavolinë. Kjo është e keqja e madhe. Pra këtu i dashur lir ka degeneruar institucioni moral i politikës në Shqipëri dhe këtë e shikon kudo. Këtu u eliminuan elitat politike, u eliminuan. Ta heqim këtë. Ta heqim këtë se e kemi në përkomb. Ta heqim edhe këtë tjetër se mund të jetë konkurent për këtu, për në këtë linjë tjetër. Po hiq këtë, hiqat. Ku shkohet? Si e varë fronti? Dhe në fund fare e kupton që si puna e asaj karikaturës kur fillon dhe sharron edhe degën ku e ul vetë. Juve, jeni gatshëm të kontriboni për një ringritje të së djathtës? Më duket se edhe
Jo përmes intervista, kam fjallën përmes veprimit politik. Historia e djathës, apo historia politike, nuk është historia që jam duke marrë tashti Çekiçin edhe Misrin për me ndërtu murin. Historia e ndërtimit politikës dhe kauza politikës, histori mendimi. Pra, unë jam këtu, jam atje dhe jam kudo, pas një loj interesi karriere, fare. Po s'mund të shofë të djathën këtë gjëndi. Sinqerisht më vëmë, edhe nuk është çështje e një konvencioni që është, e djathë është konvencion. Po nuk mund të shofë një të djathë që ka dështuar me pronën. Nuk mund të shofë një djathë që ka dështuar me të përndjekut politikë. Nuk mund të shofë një djathë që ka dështuar me shtetin, me institucionet. Kjo është filozofia e djathës ndërto shtetë. Po kur shteti dobësohet, shteti është i dobët, shteti ti merë në kombët, dhe ky shtet ndodhin të gjitha ato që s'duhet ndodhin, dhe në pushtetin e smajtës, atëherë, a lind një nevoj imediate për një rithemelim të zgjathës, rithemelim të një frontit gjërë, dhe tjerë sigurt që njerëzit janë pa fund, sa do jemi pak njerëz në Shqipëri, pa janë njerëz të pangazhuar, janë njerëz të mërzitur, janë njerëz të rathuar nga leadershipi politik. Janë njerëz që nuk respektohen, janë njerëz që kanë bedur pas një loj angazhimi, se nuk i don njeri. Janë njerëz për të cilët këta personalitetet më dhaja të që rrinë zyrave të Partisë Demokratike, kujtojnë vetëm një muaj për parë. Shkojnë i bëjnë mesaje, i thrasin në për koktejl, se kjo është politika, se është kjo politika. Kjo është degjenerimi politikës dhe turpi atyre që e mendojnë politikën në këtë mënyrë, e mendojnë si biznes. Prezident, falenderoj shumë për intervistën. Kënaqësi edhe për mua. Kjo ishte pjesa e pare e këtij emisioni, një hapësirë fare të shkurtër publicitare dhe në pjesën e dytë do jem me antaren e komisionit për rithemelimin e Partisë Demokratike, zonjën Mimoza Ardarmajta. Publicitet.